ndodhë, ka ndodhur që ente regulator nuk funksionon, ka, ka 8 vjetë, 9 vjetë tani, që nuk funksionon fare. Kanë vendosin një kretar të ente të regulatori cili ka qenë me, me ndjekje penale. Ka qenë personi që është akuzuar direkt për mitmarri me qezin. Person që me zika mjullat të përqes gjusore me procedur. E këpëto, është një person që pat foli dhe presidenti aktual, foli tha nuk, jam, nuk kam qenë unë a i kryminisë, e është dikush tjetër, për vlajnë ati që. Sepse, kjo është Petrit Ameti dhe është vlaj i Vilson Ametit. Ka 8 vjetë që flenë e në të regulator. Ka 8 vjetë që nuk nëzirë rast një akt. Bëndë ca vendime, ndryshonë ca regulore të cilat janë miratuar me ekspertizën e USAID-it, me ekspertizën e Bankës Botërore, me ekspertizën e, e, e Sekretariatit Vienës që jenë shtë përshtatur e gjithë baza ligjore direktiva të bashkimit e Europian për një etësuri, për një liberalizim të tregu të sak dhe të regull të edhe ligjërisht, a i vetëm ndryshon nene sepse kuj nene nuk i përshtatet e edit ose kuj nene nuk i përshtatet y psilonit dhe zetit. E kuptot, do me thënë, nuk ka ka 8 vjetë që nuk miraton të të energjisë elektrike. Ka miratuar tarifat e energjisë elektrike janë të vitit 2014. Pa. Dhe vetëm që ka... Qa ka do më thënë, dhe tarifa që ju është vendosë biznesit 18.8 lek, nuk ka një vendim të eres. Do më thënë, është vendosë vendos një tarif nga, nga operatori sistemi që përndarës nuk ndodhë. Si